Kjo politikë të cilën e ka ndjekë në dy vitet e fundit, që do të përmbysë dialogun, ju dini, a e ka ardhë në pushtet me idenë që të bënë dialog të mërëshme me sërbët e Kosovës. Ju kujtohet kjo. Pa. Ka folë për 10 vite. Por politika ti në raport me sërbët e Kosovës është një dështim klasik. A e ka ardhë në pushtet me premisen që do të ndryshon dialogun. Dialogu në këtë formë nuk e përmbush asnjë interes bazik të Kosovës, i përmbush vetëm interesat e Serbisë për brenda Kosovës, me që dialogu dhe marrëveshja fundit mund të i përmbushin interesat nëse Kosova përfiton edhe ndërkombëtarisht në arenën ndërkombëtare. Cilat janë përfitimet që ka Kosova pas marrëveshjes së shkurtit dhe të marsit të këtij vitit? Nga neni parë deri tek neni 7 që merret me barazitë të shteteve, që merret me integrimin e Kosovës në sistemin ndërkombëtar, që merret me forcimin e Kosovës në raport me Bashkimin Evropian dhe antarësimin e saj të mundshëm në organizatën ndërkombëtare. Asgjë nga këto s'ka ndodhur, ajo se çfarë po ndodh është si të zbatohet vetëm një element i marrëveshjes të pranuar në OHR dhe ky element është pika e 8 që ka të bëjë me krijimin e asociacionit të komuna me shumicë serbe të vetë menaxhimit, e cila pikë në mënyrën se si është e draftuar, nuk është asgjë tjetër vetëm se një autonomi territoriale politike për serbët në Kosovë. Por përkundër kësaj, unë mendoj që zoti Kurti po të ishte aq kreativ dhe aq i zhuar mund të nxjerrë një zbatim të kësaj marrëveshje e cila nuk e dëmton funksionalitetin e shtetit të Kosovës, nuk i dëmton interesat bazike të Kosovës, me që në politikë ndërkombëtare është shumë e rëndësishme që ti kupton rregullat dhe të përfiton nga të kuptuarit e rregullave duke i përmbush interesat të cilat i përmbush. Ka disa modele të mundshme se si mund të shërbejnë interesit të Kosovës, ka të thamë si dikush i cili ka qenë vjen për 2 vite ka negocuar me disa kolegë nga Kosova në procesin Atisarit dhe di se çfarë kanë dashur atë kohë serbët në Beograd në raport me Kosovën dhe si kemi arritur ne që ta ruajmë tërësinë territoriale, po ta ndërtojmë një Kosovë multietnike, demokratike, pa e dëmtu funksionalitetin e shtetit të Kosovës, duke prashtu që në atë kohë mundësin që të krijohet një entitet i cili do të dëmton të Kosovën në planin afatgjak. Unë mendoj që kjo mund të arrihet nëse partneret ndërkombëtar i besojnë zotit Kurti. Nëse zotit Kurti nuk i quan ata publikisht nga CNN-i në Guardian naiv apo me atributet të cilat nuk mund të përdorë dikush